Selina, po e them shumë qartë, nuk e kam parë atë videon e nuses së Mirit për të cilën po flitet kaq shumë, atë ku thuhet sikur jam trajtuar apo përshkruar keq. Nuk mund të reagoj mbi diçka që nuk e kam parë vetë, sepse nuk është në natyrën time të gjykoj apo të ndërtoj mendim mbi fjalë të të tjerëve. Por një gjë e di me siguri, sepse e kam përjetuar vetë, unë e kam takuar nusen e Mirit dhe vajzën e tij. Dhe ka qenë një takim krejt normal, me respekt të ndërsjellë. I kam dhënë dorën, kemi komunikuar si njerëz normal, pa tension, pa asnjë situatë të çuditshme. Ashtu siç duhet të ndodhë mes njerëzve të rritur dhe të qytetëruar. Prandaj më duket shumë e çuditshme kur krijohen narrativa të tjera, sikur gjërat kanë qenë ndryshe, apo sikur ka pasur diçka negative që unë duhet ta mbaj mbi vete. Nuk është e drejtë të ndërtohen histori mbi supozime apo mbi gjëra të paqarta, sidomos kur realiteti ka qenë krejt ndryshe. Unë nuk kam pasur asnjë qëllim të keq, asnjë mungesë respekti ndaj askujt. Përkundrazi, jam sjellë me edukatë dhe korrektësi në çdo moment, edhe në situata që mund të kishin qenë të sikletshme për këdo. Nëse dikush ka diçka për të thënë, le ta thotë hapur dhe me fakte, jo me aludime apo me versione që nuk janë të verifikuara. Sepse është shumë e lehtë të flasësh nga jashtë, por është shumë më e vështirë të jesh korrekt me të vërtetën. Në fund, ajo që ka rëndësi është ajo që ndodh realisht, jo ajo që thuhet apo përflitet. Dhe realiteti është ky, takimi ka qenë normal, me respekt dhe pa asnjë nga ato dramat që po mundohen të krijohen tani. Prandaj, para se të gjykohet, le të shihen gjërat siç kanë qenë vërtet.